Allahu azze ve xhel, Allahu thot, "Wa khashatil aswatu lirrahman." Atë ditë të gjithë zërat janë të ulur, kurkush s'guxon me fol, as me çu zonin. Fela tesma'u, e ti nuk nin tjetër illa përveç se hemsa. Hemsa çka është? Hemsa keni pa kur ec njeri nëpër mal e kanë ra gjethet, ajo shushurima e gjetheve që shkel njeri duke ec, veç ajo ndëgjohet. Shushurima e ecjes së këmbëve të njerëzve dëgjohet, askush s'guxon me fol para Allahut xhelle ve ala. Ku është pushteti dhe fuqia? Ku është sundimi? Krejt heshtin atë. Kush guxon tash me i thonë Allahut azze ve xhel për diçka? Illa bi idhni. S'ka mundësi të ndodhë, nuk ka mundësi me ndërmjetësu, nuk ka mundësi të flet, nuk ka mundësi të angazhohet, nuk ka mundësi të përpjeket për ndonjë dobi. Askush, pos atij që Allahu ia jep.